Përshëndetje, miqë, jemi live në Balkan Update, në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Sigurisht që kanë qenë në fakt dy lajme të rëndësishme sot. Një prej tyre ka të bëjë me lirimin e Milan Radojçi, që ishte nënkryetari i listas Srpska, partisë më të madhe të serbëve në Kosovë, dhe pikërisht ai i cili u provua me fakte të ketë qenë pjesë e grupit terrorist që sulmoi policinë e Kosovës dhe u vra në fakt një rreshteri policisë së Kosovës më datën 24 shtator. Është liruar sot nga një gjykatë në Beograd, duke hedhur poshtë kërkesën e prokurorisë po në Beograd, që ai të mbetej në paraburgim. Po sot është rikonfirmuar se do të vazhdojë shtimi i trupave të NATO-s në Kosovë, pritet që të shkojnë 200 britanik dhe po kështu pritet që ky numër të jetë edhe më i madh, pra që të shtohet. Por, siç ka deklaruar John Kirby, zëdhënësi i shtëpisë së bardhë, në fakt nuk do të ketë shtim të trupave amerikane atje. Në fakt, ne kemi një numër çështjesh për të diskutuar, përveç këtyre dy lajmeve që me sa duket janë lajmet kryesore të 24 orëve të fundit edhe të minutave të fundit, me Lutfi Aziri, nën kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Zoti Aziri, përshëndetje. Përshëndetje, Linda. Mirëdita prej Gjilanit. Mirëdita nga Tirana, faleminderit shumë që jeni me ne në Balkan Update. Pyetja e parë sigurisht që ka të bëjë sot me Radojçiç, vendimin e gjykatës në Serbi për ta liruar atë, në fakt për ta lejuar që ai të mbrohet në liri, por njëkohësisht i është marrë edhe pasaporta, pra ai nuk mund të dalë jashtë Serbisë dhe në mënyrë taksative, sipas gjykatës në Beograd, nuk mund të shkojë në Kosovë. Si ju është dukur ky vendim i gjykatës serbe? Në fakt është vendim skandaloz. Ja që pritej më shumë prej Beogradit zyrtar, por me ndalu ordin sov dhe me ndalu qarkullimin për te i Serbis duke e lant lirë me jetu jetën e ti, ai në fakt është imbrojtur nga qeveria Serbis dhe do t'jetë imbrojtur tani më si personalitet dhe si grup. Një terrorist i cili Serbin e konfirmon, ja vetëm si burim dhe inspirus të grupeve terroriste, por edhe si shtetë strehus i terroristeve. Na tërshëm, Beogradi është dashë që ta gjeni mënyrë ti dorëzën para drejtësisë në Kosovë, eventualisht drejtësia ndërkombëtare që merret me vepra kundër terrorizmit, ose përmes ndërmjetësimit të ulëksit, ose përmes ndërmjetësimit faktorëve tjerë në regionin tonë. Si do të qoftë, Beogradin mbetet i papërmirësueshëm, që duket politika i natit dhe inercionit në Beograd po vazhdon tash disa dekada. Në raport me Kosovën, ata nuk po mund të pajton për kundër një goditje tërpruse që e mori ky grup, i cili u neutralizua dhe iku nga territori i Kosovës duke gjetë strehje në Beograd. E kuptoj. Zoti Aziri, unë do doja që të ndiqnim vetëm për është një material shumë i shkurtur në fakt, për detaje në lidhje me vendimin e gjykatës në Serbi dhe do doja që të vazhdojmë diskutimin me një pyetje tjetër që lidhet po me Radojçiç. E ndjekim të dhe vazhdojmë të bashkë. Nuk i kaloi as 24 orë në ambientet e paraburgimit në Serbi, lirohet krimineli dhe terroristi Milan Radojçiç. Referuar medjave vendase, gjykata e lartë në Beograd ka refuzuar kërkesën e prokurorisë, e cila kërkonte paraburgim për Radojçiç për shkak të rrezikut të aratisjes. Gjyqtari çështjes i ka caktuar arrest në shtëpi, ndërsa i ka ndaluar të kalojë në territorin e Kosovës. Radojçiç i është caktuar masa e ndalimit për t'u larguar nga vendbanimi, e cila i ka ndaluar të largohet nga territori Republikës së Serbisë pa miratimin e gjykatës dhe është ndaluar gjithashtu të shkojë në territorin e Kosovës. Është urdhëruar që çdo datë 1 dhe 15 muajt të paraqitet në stacionin policor. Po ashtu nga kjo gjykatë ka njoftuar se terroristit Radojçiç i është konfiskuar pasaporta, ndërsa i pandehuri është paralajmëruar se mund t'i komunikohet paraburgimi nëse shkel ndalesat dhe detyrimet. Ditë më parë Radojçiç pranoi përmes avokatit të tij që kishtë organizuar sulmin terrorist në fshatin Banjsk të Zveçanit, ku mbeti vrar Afrim Bunjaku. Për mes një letre të lexuar nga avokati ti, Radojçiç, njoftoi se ai kishte bërë të gjitha përgatitjet logistike, duke theksuar se qeveria e Serbisë nuk ishte informuar mbi organizimin e ti. Ai madje e kishte cilësuar vrasjen e policit si aksidentale, pas të cilës ka nisur një përleshje ashpër nga të dyja palët.
Zoti Aziri, ajo që të doja t'ju pyesja në fakt edhe duke pasur parasysh të gjitha të dhënat që dëgjuam në këtë kronik. Në fakt është, Milan Radojčić qartësisht po mbrohet nga shteti i Serbisë në një mënyrë anë një tjetër. Problemi është, sa të tillë ka në Serbi, po edhe në veri të Kosovës. Sa grupe të tilla të cilat do të përbënin dhe përbëjnë në fakt një rrezik potencial për sigurinë atje, përfshi këtu edhe për policinë e Kosovës që e kemi në veri. Përfundimisht në katër komuna në veri të Kosovës nuk ka rati për grupe të tilla terroriste dhe grupe të organizuara që kanë kundërshtu për mes protestave, për dhonshme e kampionën, për mes barikadimeve dhe për mes agresionit terrorist që ndodhi. Sepse në Kosovë nuk ka pas vetëm sërb të inkriminuar në krim të organizuar, dhe tani edhe në terrorizm, por ka pas shumë elemente që vinë nga Bosna e Hercegovina, Republika Sërbska, sërb nga Molizi, elemente, sërbe që janë pjesëmarrës në luftë në Rusi dhe vetë Rus mercenar që flitet janë pjesë aktive grupeve të organizuara atje. Tani më Kosova nuk është stre, por del që Serbia është stre. Tyre sepse fundi ata janë në sponsor. Unë jo rasisht të thash që tani më nga një sponsorus, Serbia po bëhet stre e grupeve të tila, por shumë shpejt do të bëhen problem për vetë Serbinë. Sepse Zoti Radojčić me këtë vendim gjykatës tregon qartë që është në marrëveshje me prokurorinë e Serbisë, dhe në mënyrë indirekte i bie që Zoti Vučić i ka ofruar marrëveshje Zotit Radojčić dhe siguri që në kuadrë të një, le themi, monitorimi gjoja të organave drejtësisë dhe të policisë në Serbi, a i menagjohet atje, po ku janë të tjeret, sepse pas Zotit Radojčić, po ku është edhe një grupi madhi njerëzve, përveç atyre që janë vra në aksion në Prishtinë, në Mitrovinë këtë rast, janë plagosur dhe janë arrestu disa prej tyre, po grupi ma i madhë mbetet në Serbi. Kreta e që duhet tani ne të presim është Prokuroria Speciale e Kosovës të azbardhë listën e pjesë marzve të drejt për drejt dhe listën e atyre që janë pjesë mbështetëse e këtyre veprimeve terroriste dhe pjesë marzve të agresionit dhe randin kushtetus të Republikës Kosovës. Zatën e time që janë besu institucionëve të Kosovës, policisë, njësive të policisë, hetuse dhe prokurori speciale kanë me bo zbardhjen më të mirë të mundshme të pjesëmarrësve dhe të atyre që në Kosovë nuk duhet, dhe unë besoj që nuk janë më fizikisht në Kosovë, sepse shprish atia, shprish strofulla atyre, por që me ndime në partnerve ndërkombëtar nuk duhet lejohen që edhe nga Serbia të shkaktojnë destabilizim, sepse kanë potencial financiar dhe ushtarak, nga Serbia të vazhdojnë të kontrollojnë dhe të shantazhojnë qytetarët e zakonshëm dhe pjesëmarrës në institucionet Kosovës, çfarë bëhet me për shembull dhezja veturave, shantazhet në familje, kërcënimet e vazhdueshme përmes mënyrave dhe formave që ata i kanë aplikuar deri tash. Duhet gjende një modalitet preventuar dhe të mos lejohet që të vazhdon dora zgjatur e Zotit Radojčić të manëvron dhe me tutje në territorin e Republikës Kosovës. E kuptoj. Në fakt, lajmi më i fundit sot dhe që ishte shumë interesant, ishte një deklarat e ambasadori Jeff Huvenier nga Prishtina. Dhe në fakt, nëse nuk e kam unë gabim, ishte hera e parë që kemi një deklarim të Shteteve të Bashkuara pas propozimit apo kërkesës së presidentes Bjosa Osmani që Kosova ta bëj asociacionin bashkë me Shtetet e Bashkuara. Dhe në fakt, Huvenier ka theksuar se dialogu Kosovë-Serbi po ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian, por Shtetet e Bashkuara janë gati që ta këshillojnë Kosovën nëse kjo i kërkohet. Do doja që të shikonin përsëri një material shumë të shkurtër dhe ta diskutojmë bashkë. Pyetja po ja u them që tani është pikërisht kjo. Pra, apo futen Shtetet e Bashkuara në dialogun Kosovë-Serbi me një rol më thelbësor se sa ai që kanë pasur deri tani duke e lënë Bashkimin Evropian që të jetë, si më thon, lokomotiva e dialogut. E ndjekim këtë material dhe diskutojmë pak bashkë.
Washingtoni nuk komenton lirimin e kriminalit Milan Radojčić. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, deklaroi se do duhet presin përfundimin e hetimeve për të kuptuar se kush është përgjegjës. Shtetet e Bashkuara kanë qenë të qarta. Ata që mbajnë përgjegjësi për sulmin duhet të mbajnë përgjegjës. Ky mbetet pozicioni ynë. Ne do të vazhdojmë të tentojmë për të kuptuar çfarë ka ndodhur, kush është përgjegjës dhe pse. Kjo gjë merr kohë. Ka qenë një rrethane komplikuar dhe do të marrë kohë derisa të kuptojmë të gjitha specifikat. Diplomati amerikan po ashtu ka komentuar për herë të parë deklaratën e presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, e cila ditë më parë pati deklaruar se do të konsultohen me Washingtonin për formimin e asociacionit. Ai sqaroi se edhe pse SBA-ja është e gatshme për këshillim, vendimi përfundimtar do të mbetet në duart e Bashkimit Evropian, si ndërmjetësues e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo çështje do t'i përkas dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja. Mirë po nëse Kosova dëshiron të konsultohet me ne, ose të tjerët, se si të çojë diçka përpara në mënyrë më të mirë, ne jemi të gatshëm ta këshillojmë. Edhe presidenti serb Aleksandar Vučić deklaroi se ngërçi i dialogut mes dy vendeve mund të zhbllokohet nëse angazhohen Shtetet e Bashkuara. Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje për asociacionin në 2013-ën dhe më 2015-ën mbi parimet për themelimin e tij. Po më 2015-ën gjykata kushtetuese e Kosovës ka gjetur se marrëveshja nuk është në harmoni të plot me kushtetutën. Zotë Aziri, kemi një përgjigje të parë të ardhur nga Shtetet e Bashkuara që thonë se janë të gatshme të këshillojnë Kosovën në lidhje me asociacionin. A do të shikojmë një lëvizje të kësaj trajektore, pra që Kosova të bëjë statutin bashkë me Shtetet e Bashkuara? Po, keni drejtë se ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, konfirmoi në linjen që presidenti Osmani Sadriu propozoi me njëran pas aksionit 24 shtatorit, duke deklaru që Prishtina, zyrtare Republika e Kosovës dhe qeveria soj, duhet të ndërton një draft dokument, një vizion të saj në konsultimet në kusht me Departamentin e Shtetit. Kjo ka qenë pak a shumë linja saj, por ambasadori Amerikan Prishtina është në linjën e emisarit Escobar. Zoti Escobar ka tashë disa muaj që ka afru garancione dhe ka dëshmëri që ekspertët amerikan dhe sigurin që kanë afru jo vetëm e pjesëmarrjen në këshillim, por edhe në siguri për rendin kushtetus, që të mos lejojnë amerikanët diçka që krijon jo funksionalitetin e Shtetit të Kosovës, që prek sovranitetin, rendin kushtetus, territorin e Kosovës. Por desh kjo situatë e fundit e 24 shtatorit bot dëshmi mbi gjakun e togerit Afrem Bunjako dhe reagimin e njësive specializume në neutralizimin dhe parandalimin si aksion që ta ndërtojmë një besim matman dhe qeverisë amerikane. Ledemi jo populli Kosovës, po qeveria Kosovës, sepse roli saj në këtë bisedime është lidere e negociatave, dhe për ertë pari, ndoshta kjo qeveri është ballafaqu se si implementon institucioni i shtetit, se si reagon në një situatë të tillë agresioni, dhe se si reagojnë partnerët e Kosovës në koordinim me institucionet e Kosovës. Dhe kjo dëshmi është më madhja në gjakun e martirit, tashmë hero, i cili konfirmoi që atëherë kur Kosova preka në rendin kushtetues, sovranitet dhe në territor, Kosova, jo vetëm qeveria, po opozita, popullata asaj dhe partnerët ndërkombëtar janë në një linje. Çka po mungon sot në Prishtinë? Në Republikën tonë po mungon një iniciativë e shpejtë politike në linjën e presidentes Osmani Sadriu që të ofron një vizion i cili është proces, nuk është akt. Me partnerët të ndërkombëtar, konsultime me qeverinë e SBA-s, e cila nuk ndryshon në rolin e vetë. Ata janë garantus, duke e lehtësu procesin, për ne janë garantus të vetën procesit negociatave, dhe BE janë këtë format që është, duhet do mësë dëshmërësht ta del me masa, ndëshku se ndaj Serbis, dhe ndoshta NATO është mirë me pa zonën e sigurisë në kufirin me Serbinë. Zona sigurisë në kupton që në 5 km
asnjëherë, nëse një rrethon, ushtria dhe organet e sigurisë Serbisë mos më afru territorit të Kosovës deri në një marrëveshje. Obligativisht ligjore, le ta themi. Dhe kjo është aja mos e cila përveç që dëshmon Serbia do të jetë e pamundur me kriju rrethona të reja ushtarake raport me Kosovën dhe qeveria e Kosovës ndërton një besim që duhet me ecë shpejt ndërtimin e një oferte kredibile e ndërtuar me pragmatizëm në parimet që i përmenda më herët dhe fundja vjen një situatë ku Serbia e merr ose e lën. Në parimin merr ose e leje sepse nuk kanë pafundësi negociata edhe ashtu durimi i partnerëve po harxhohet, po ky durim mos harxhohet raport me Republikën e Kosovës. Por aty ku u identifikua problemi kryesor është Republika e Serbisë. E qartë, e qartë. Zoti Aziri, faleminderit shumë që ishit me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë. Mishte mi isha me Lutfi Aziri, nën kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe diskutuam disa nga zhvillimet kryesore. So sigurisht filloi me lirimin e Milan Radojčić dhe e lejuan ato në fakt që të mbrohet në liri, ishte ky vendimi i gjykatës si një gjykate në Beograd. Dhe lajmin e fundit, nëse mund ta marrim kështu që vinte nga Prishtina, ku ambasadori amerikan Jeff Huvenier konfirmoi se Shtetet e Bashkuara janë gati që të këshillojnë Kosovën në lidhje me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ne do të ndesim edhe pak tek Radojčić, sepse ka pasur një përpjekje nga Prokuroria e Serbisë për ta lidhur Radojčić me Bosnjë-Hercegovinën. Është thënë dhe vazhdon të jetë në fakt në akt akuzën e prokurorisë në Serbi, që ai ka bler armatime, municion në Tuzla të Bosnjë-Hercegovinës që nga janari deri më 24 shtator, kështu thuhet aty. Do ndjekim një material me pak më shumë të dhëna për këtë, sepse në fakt prek edhe një vend tjetër të Ballkanit Perëndimor, i cili shpesh është një vend shumë i ndjeshëm, duke pasur parasysh dekretat luftnxitëse të kreut të Republikës Srpske Milorad Dodik. Vahidin Muhiç, drejtori i Administratës Federale të Policisë së Bosnjës dhe Hercegovinës, ka konfirmuar se ata do të verifikojnë pretendimet se Milan Radojčić kishte bler armë, municione dhe eksploziv në Tuzla. Administrata Federale e Policisë do të ndërmarë aktivitete në lidhje me verifikimin e pretendimeve se Milan Radojčić ka bler armë, municione dhe mjete shpërthyese me fuqi të madhe shkatëruese në Tuzla nga janari deri më 24 shtator. Kreu i policisë boshniake konfirmoi gjithashtu se do të kërkohet nga autoritetet serbe që të japin informacionin që kanë dhe më pas do të ndërmeren masa dhe veprime brenda jurisdikcionit të Bosnjë-Hercegovinës. Prokuroria e lartë e Beogradit kishte deklaruar një ditë më parë se Radojčić akuzohet për blerjen e armëve, municioneve dhe eksplozivëve të fuqisë së madhe shkatëruese në Tuzla dhe sa ato i ishin dorëzuar atij në Beograd nga janari deri më 24 shtator. Radojčić i kishte transportuar dhe ruajtur më pas brenda territorit të Kosovës. Radojčić akuzohet për bashkim me qëllim të kryer së veprave kriminale, prodhim, posedim, mbajtje dhe trafikim të paautorizuar të armëve të zjarrit dhe lëndëve shpërthyese dhe krime të rënda kundër sigurisë së përgjithshme. Ai është marrë në pyetje nga prokuroria, e cila i ka propozuar gjykatës që për shkak të rrezikut të arratisjes të mbahet për 30 ditë në paraburgim. Ishte nën kryetari i listës serbe. Ka pohuar publikisht pjesëmarrjen e tij në grupin terrorist në fshatin Bajnskë të Zveçanit. Ndërkohë, kryetari i komunës së Preshevës, Shqipri Marifi, ka kërkuar përmes një letre kryeministit të Kosovës Albin Kurti që të mos e ndërpres dialogun me Serbinë, sepse kjo do të kishte pasoja për shqiptarët në luginën e Preshevës. E ndjekim pak. Kryetari Luginës së Preshevës, Shqipri Marifi, i ka kërkuar kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që të vazhdojë dialogun me Serbinë. Në një letër dërguar Kurtit, Marifi ka theksuar se nëse dialogu mes Kosovës dhe Serbisë ndërpritet, atëherë shqiptarët e Luginës së Preshevës do të jenë në shënjestër të ndonjë situate apo grupi terrorist.
Është jetike për ne të aktivizoni të gjitha kanalet të komunikimit diplomatik për të garantuar siguri për shqiptarët në Lugin. Për ndryshe, Lugina e Preshevës me Veriun mund të bëhet fuqi baruti, thuhet në letër. Arifi ka theksuar shqetësimin në Luginën e Preshevës për shkak të situatës së përgjithshme të pasigurisë në rajon. Edhe tek ne mund të zhvillohet një situatë e tillë, ku ne nuk kemi as policinë tonë, ku ne nuk kemi as kompetenca në siguri, ku hyn e del gjithkush si të dojnë në Luginën e Preshevës. Këtu mundet të bëhet edhe një hapësirë eskalimit të situatës, sepse nga ajo që ndodhi në veri të Kosovës, tregon që dikush është i interesuar tejet mase për të eskaluar situatën në rajon, ka deklaruar ai. Arifi ka bërë thirrje për ndihmë dhe mbështetje nga komuniteti ndërkombëtar për të parandaluar eskalimin e situatës në rajon. Shqiptarët e Luginës kanë qenë të dënuar, të pambrojtur dhe të diskriminuar për 30 vjet dhe në 10 vitet e fundit, edhe të pasivizuar nga adresat e tyre, ka theksuar Arifi. Ndërkohë këtu në Tiranë ka qenë pikërisht Kosova që ka bashkuar politikën shqiptare. Një rezolutë pritet që të miratohet më 12 tetor. Të dhe demokratët e rënë dakord të mbledhen në 12 tetor në një seancë të posaçme për diskutuar në kuvend për Kosovën. Të dyja palët sollën nga një rezolutë e cila bashkohet në pikën për të vendosur Serbinë përpara përgjegjësisë. Konferenca e kryetarëve ngriti një grup pune për një rezolutë përbashkët deri javën tjetër, që Shqipëria të flasë me një zë për Kosovën. Por majoranca dhe opozita u ndan kur vjen puna tek roli i kryeministit Rama dhe deklaratën e tij mbi rolin e KFOR-it në veri. Mbështesim deklaratën e sotme të KFOR-it që konfirmon dhe njëherë që rendin dhe sigurinë edhe në veri të Kosovës e mbulon dhe është nën përgjegjësinë e policisë së Kosovës, duke rrëzuar kështu një propozim tërësisht të papërgjegjshëm të kryeministrit për të kthyer pas në kohë që KFOR-it merrte nën kontroll total veriun e Kosovës. Ne themi edhe Serbia duhet bëhet hetimet e veta pa diskutim, edhe faktori ndërkombëtar duhet të rrisë influencën e vet në mënyrë që të nxjerrë përgjegjësinë e Serbisë në lidhje me këtë histori. PDU i ofroi kuvendit një propozim tjetër ende të pamiratuar. Një seancë e përbashkët parlamentare mund të jetë me 28 nëntor, mund të jetë në një kohë tjetër, të dy parlamenteve të Kosovës dhe Shqipërisë. Në këto momente duhet bashkërendim, duhen qëndrimet përbashkëta. Ilir Meta nga Selia e Partisë Lirisë qartësoi atë që sipas tij i takon Shqipërisë të bëjë. Ekskluzivitetin për rendin dhe sigurinë e ka policia dhe institucionet e Kosovës dhe KFOR-i është në mbështetje tyre. Çdo përpjekje djallëzore e hapur apo e kamufluar që synon rivendosjen e kontrollit të veriut për KFOR-in nuk është asgjë tjetër, por është një përpjekje për të kaluar nga Republika e Kosovës tek Republika e KFOR-it. Të dyja kampet bien dakord kur e konsiderojnë ngjarjen e 24 shtatorit një akt terrorist dhe kur kërkojnë që ndërkombëtarët të dënojnë Serbinë dhe të shtohet prania KFOR-it në zonën e konfliktit. Dhe do të kalojmë në përtej politikës, aty ku sot do të mbesim përsëri në zhvillimet Kosovë-Serbi. Por në këtë rast bëhet fjalë për karikatura që kanë të bëjnë me presidentin e Serbisë. Dhe në fakt, siç edhe do të shikojmë në fotot që janë në fakt pamje të karikaturave të bëra, është Predrag Koraksić, është një karikaturist politik serb dhe në fakt karikaturat e tij janë rrëfime humoristike të ngjarjeve politike bashkohore kryesisht serbe. Ajo që shihni në ekran ka të bëjë me marrëdhëniet midis Vučić dhe Putin, dhe pikërisht aty është frymzuar ai për t'i vizatuar, për t'i pikturuar këto karikatura. Ai rrallë përdor ndonjë tekst të shkruar në karikaturat e tij për mbështet ato të politikanëve, duke dhënë një mesazh që duhet të jetë i vetshpjegueshëm, pra të kuptohet qartë nga kushdo që e shikon se për çfarë bëhet fjalë.
në fakt, karikaturat e tij vazhdojnë të publikohen nga Gazeta Serbe Danas, e cila ka përzgjedhur tashmë disa karikatura që përshkruajnë ndikimin që ka presidenti rus Vladimir Putin tek Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë. Në dy prej tyre është paraqitur edhe mbrojtja e presidentit për Milan Radojčić pas sulmit terrorist në Banjsk afër Zveçanit në veri të Kosovës. Janë pikërisht ato që sa po pat në ekran. Dhe ky është edhe materiali i fundit për sot. Unë do t'ju lë në shoqërinë e kolegës Jeta Kasemi me Virtual Wars. Ndërkohë, bashkë do të shihemi përsëri nesër. Vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë abc.news.al. Bashkë shihemi nesër, mirupafshim.